Pas aksidentit të ndodhur në afërsi të pallatit me Shigjeta, ku dy autobus të transportit publik u përplasën me njëri tjetrin, policia nisi një aksion për kontrollin e linjave urbane në Tiranë. Gjatë zbatimit të planit të masave në kontrollin e drejtuesve të autobusve të linjës Qendër Tufin, një prej drejtuesve kishte konsumuar alkol mbi masën e lejuar. Pas kryerjes së testit, drejtuesi i autobusit Afrim Mici rezultoi në masën 0.58%, ndërkohë që u arrestua në flagrancë nga shërbimet e komisariatit rrugor.